Në këtë seri video do të tregojmë për atë që nga këndet të kuadrantit të parë mund të orientojmë për gjetjen e sinuseve dhe kosinuseve të këndeve që gjenden në kuadratin e 2, të 3 dhe të 4. Nisemi nga dy pika A dhe B të cilat janë prezentuar në një sistem koordinativ në mënyrë të tillë që pika A është simetrike me pikën B në lidhje me boshtin e ypsiloneve. Këto pika kanë koordinatat e tyre. Pika A ka si koordinata x-in e as dhe y-in e as dhe pika B x-in e bes dhe y-in e bes. Me qënë se këto dy pika janë simetrike në lidhje me boshin e y-eve, atëherë kemi të drejtë të themi që x-i bes do jeti barabart me minus x-in e as dhe y-in e bes do tjeti barabart me y-in e as. Në qëfë se pikat A dhe B do t'i trajtojmë si pjesë të një rrethi trigonometrik dhe mëtej këto pika do të shihen si përfundimet të brinjve të dyta të dy këndeve, alfa dhe beta. Atëherë koordinatat e këtyre pikave, x-i as, y-i as dhe x-i bes, y-i bes, do të na tregojnë kosinusin e këndit alfa, sinusin e këndit alfa, kosinusin e këndit beta dhe sinusin e këndit beta. Dhe mëtej, duke u nisur nga barazimet që vum për këto koordinata, do kishin të drejtë të shkruanim që kosinusi i betas do t'jeti barabart me minus kosinus alfa, dhe sinus beta do t'jeti barabart me sinus alfa. Pra, si përfundim, duke u përqendruar vetëm në këtë situatë, pra kur kemi dy kende alfa dhe beta të ndërtuar në mënyrë të tillë që pikprerjet e brinjve të dyta të këtyre këndeve me rrethin trigonometrik janë simetrike në lidhje me boshin e ypsiloneve. Në këto kushte mund të shkruajmë që kosinus beta baras me minus kosinus alfa dhe sinus beta baras me sinus alfa. Pra mund të kalojmë në një situatë praktike, kemi këndin 150 grad dhe në kuadrantin e parë është këndi 30 grad i tillë që pikprerjet e brinjve të dyta të këndeve 30 dhe 150 grad janë pika simetrike në lidhje me boshin e ypsiloneve. Pra në këtë mënyrë kemi sinusin e këndit 150 grad të barabart me sinusin e këndit 30 grad, cilën e kemi shkruar në këtë barazim, dhe mëtej mund të shkruajmë që sinus 150 grad baras me 1 të dytën, ku 1 e dyta është vlera e sinusit të këndit 30 grad. Po kështu dhe kosinuset e këtyre dy këndeve kanë një lidhje me njëri tjetrin, lidhje që jepet në përmjet barazimit kosinus 150 grad baras me minus kosinus 30 grad. Dhe mëtej, kosinus 150 grad baras me minus rënje 3 mbi 2, ku rënje 3 mbi 2 është vlera e kosinusit të këndit 30 grad. Marim një shembull të dytë, kemi këndin 135 grad që përfundon në kuadrantin e dytë, ndërsa në kuadratin e parë do të marrim këndin 45 grad në mënyrë të tillë që pikprerjet e brinjve të dyta të këtyre këndeve me rrethin trigonometrik të jenë simetrike në lidhje me boshin e ypsiloneve. Si në shembullin e parë, sinusi këndit 135 grad është i barabart me sinusin e këndit 45 grad. E pasi shkruajmë këtë barazim, mund të vazhdojmë duke përcaktuar sinusin e këndit 135 grad të barabart me rënje 2 mbi 2, pra që është vlera e sinusit të këndit 45 grad. Po kështu, ekziston dhe një lidhje midis kosinuseve të këtyre këndeve, që shprehim në përmjet barazimit kosinus 135 grad baras me minus kosinus 45 grad, nga ku mund të shkruajmë kosinus 135 grad është i barabart me minus rënje 2 mbi 2, ku rënje 2 mbi 2 është vlera e këndit e kosinusit të këndit 45 grad. Dhe si një rast të fundit për këtë video, përmarim këndin 120 grad. Brinja e dytë të cilit ka një pikprerje me rrethin trigonometrik që është simetrike me pikprerjen e brinjës së dytë të këndit 60 grad me rrethin trigonometrik, gjithmonë në lidhje me boshin e ypsiloneve. Pra mund të themi që sinuset e këtyre dy këndeve janë të barabartë. Dhe nga barazimi sinus 120 grad baras me sinus 60 grad, mund të shkruen sinus 120 grad baras me rënje 3 mbi 2, ku rënje 3 mbi 2 është vlera e sinusit të këndit 60 grad. Gjithashtu një lidhje ekziston dhe midis kosinuseve të këtyre këndeve, që
shkruhet nëpërmjet barazimit kosinusi në 20 grad baras me minus kosinus 60 grad, nga ku kosinus 120 grad baras me minus 1 e dyta, duke patur parasysh që 1 e dyta është vlera e kosinusit të këndit 60 grad.